I ri Qisoni ka një mision të ri me mikun e tij më të ngushtë Tails. Ata do të shpëtojnë të gjithë krijesat jashtëkësore që keqbërësi Eggman dëshiron t'i përdor fuqitë e tyre për planet e tij djallëzore. Por ky mision do të jetë shumë i vështirë për ta. Sonic Ngjyra, arritja e krijesave me datë 10 tetor 2021 do të postohet vetëm në Alptuns. Na ndiqni.